Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Cfarë postonte në TikTok shqiptari para se të vriste 27 vjeçaren italiane? Një ngjarje e rëndë ndodhi ditën e djeshme në Itali, ku një 40 vjeçar nga Kosova ka vrarë një nën 27 vjeçare italiane. Ajo ishte e martuar dhe kishte një fëmijë 5 vjeçar dhe ishte shtatzën sërish. Lidhja e tyre ishte ndërprer nga 27 vjeçarja në vitin 2022 dhe 40 vjeçari nuk e pranonte këtë ndarje. Para se të ndodhte ngjarja, 40 vjeçari të gjitha postimet në rrjetet sociale i detyroheshin komplikimeve që ai kishte në jetën sentimentale, transmeton Shqikopik News. Ai kishte postuar një video në të cilën shprehte shqetësimet e tij. Aty thoshte: "Të jap zemrën time, por mos mendo kur ta flakësh, sepse po të largohet nga zemra nuk do të kthehesh më." Thuhet në një mesazh të përcjellë përmes audiove në video. Gli occhi non si sbagliano mai. Gli occhi non mentono mai. Gli occhi non commettono mai errori grammaticali. Gli occhi hanno una dizione perfetta. 40 vjeçari ka qelluar vajzën 27 vjeçare me thik 7 herë në trup. Por më pas ai është arrestuar nga policia, duke kaluar kufirin për në Sloveni. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.